Emrin e saj, zonja dhe zotri Ana Kabashi. Ana, mirë se erdhe. Faleminderit që erdhe. Një duartrokitje për ty, më pare, që ma bune këtë prezentim, ka zbukur, që nuk ka ndodhë, po jo që kaq me zamër edhe që kaq mirë, kështë që faleminderit shumë. Edhe për një personit si jeti, që gjithmonë kena pas shambull, kështu që faleminderit. Ana, si ka qenë fëmijëria jote? Fëmijëria jam ka qenë një ndër pjesë të jetës ta më të mira, që më i më thonë, edhe kujtoj shumë me nostalgji. Jemi ku një familje shumë e madhe, që kena jetu në një shtëpi, edhe dhe më thonë me 4 agjët, 12 fmi, kejnë shpe. Tash, imagina që ka ndodhë atë, po gjithmonë kemi pas organizim që më halë të na gjithë kanë thonë me fmit ka bashkëve s'ka. Se jemi kënë shumë që o dashtë me mësu shumë, o dashtë me qeni edukum, mës me te pru me kur gjo, do me thonë kemi pas shumë regula. Po gjithë të si, kemi lujtë shumë, jemi dalë për shambull që tash në këtë ku shumë pak fmi i dalin lujtë njashtë. Dhe kejtë më halë atë qysh jemi kënë si një familje shumë e madhe. O, sa mirë. Edhe u kënë shumë knaci, sarë që ke dalë, jenë mblidhë kejtë bashkë. Edhe kur kemi mësu, e kemi pas një orarë që kena pas me ledzu libra, kena pas me mësu tabelin e shumëzimit. Që u kënë një ndërpikat më të fështira. Unë e nëse të mijat jo shumë, po prapë se prapë, e kemi pas një halë që nazën që përshëndet shumë, ajo gjithmonë u kënë ajo rapta që kejse kemi mësu, dush me shku në dhoma prapë me mësu. Kështë që u kënë një periud shumë e mirë, e jamja që e kujtoj kështu me në të gjithë e për të madhe. Edhe shqyqër që jëmë kuon në qasë i bashkaloku. E përshkruve një fëmiri fantastike. Ditë të shkollës, si kanë qenë për ty? Shkolla për anën? Ditë të shkollës? E përmende tabelin e shumë gjithë. Në fakt, në s'ke pas, do më thoni 5 minus nuk ka pas të na në shpe. Gjithmonë me qenë të shkëllqyshëm. Sepse motra jo në madhe, në fakt, ka qenë ajë shambulli që i kam rri notat më të mdojat, edhe na o dasht me kohën si besa. Edhe nëse si kohën si besa me shkollë, dhe me thonë ti, ja, se kem rri besën, du është me mësu, alo ma shumë. E kemi pas një shambull të vështirë me mëri, sa jo kohën super smart, edhe halo është njëri ndoshta maj meqëm që e kom taku në erë ju pëse e kom motër, po për një me është qështë, dhe me thonë për gjithë shka të din. Edhe po prapë u konë mirë se kemi lypë shumë prej vetës, po unë në shkollim konë pak si djallë. Jem konë një tomboy kind of girl që kom pas qef me lujtë futbol, kom pas qef me lujtë basket, jem konë në atletik, jem konë këtë i kom pas